Vetëm në pranverë, po leni mund të zgjas edhe në stinë tjera, varësisht prej shkureve apo prej cilit lojt, po leni të saktuojnë. Varët prej lojt të bimës, në cilën fazë ka pjelizimin, do të thotë ne po lenizim kemi tër vitin. Po. Duke filluar janar shkurt, marrë faza hershme, pre janarit të janë këto haloret, mandej fillojnë drunjët, tash e kemi kohën e drunjëve, fal kohës mirë që e murë, dhe thë se klima globale shumë ka ndiku në shfaqen e polinit më të hershëm se sa në vitet e kaluara, sidomos në këtë 10 vitin e fundit, kemi një polen shumë të hershëm. Tash të themi të drejten, akoma shumë herët, për me pas një polen të fazës e parë, do të thotë me rritjen e drunjve, polenet të gjata, ne i themi, mirë po vetëm kam fillu simptomet, për arsye se u ditë që dimri nuk ishte dimër, filloj si një vjeshtë, si pranverë, shiu e favorizon mjaftë këtë situatë për zhvillimin dhe rritjen e bimve, do të thotë moti i nxehtë, e gjithë këto faktor do të thotë ndikojnë në rritjen e zhvillimin e bimve, në anën tjetër, ndikojnë edhe në rritjen e simptomatologjisë të personat të cilët janë të atakuar me polen, do të thotë me alergji të polenit. Kjo pyetje vlen edhe për ata që vuajnë nga poleni, por sidomos edhe për ata që ende nuk i kanë bërë testet e alergjisë dhe nuk e kanë të diagnostikuar që vuajnë nga alergjia e polenit. Cilat janë simptomat që na orientojnë që duhet ta bëjmë një test të alergjisë, sepse shpesh ngatrohemi ndrimi i stinëve, jo e ftohje. Atë po ata për ta cek, po e cek e para meje. Kështu që gjithmonë